Po në pare më dhe qeverit të tjera, dhe kjo qeveri ka njerës që kanë procedim penal, ka njerës që kanë kalune për mes procedurat të ndryshme të jetimit që kanë qenë të dyshuar për vepra caktume penale, ma dhe kota atil që akoma janë në procedurat e tila penale, kështu që edhe kjo kabinet qeveritore dhe këta njerës që tash po flasim nuk është të dalojnë pe kabinetet e tjera qeveritore, në përgjithësi gjithmonë në qeverit tona kemi pas njerës që kanë qenë edhe më dhonë pjesë e procedimeve të ndryshme penale, kështu që në këta aspekt edhe kjo qeverit nuk mund të themi që është një qeverit me duart pasra, ne mundë me prezumu këtu e po fajsin, sepse asë kush për tyre nuk është akoma i denume me një atë gjykim të të foqeshëm, po nuk mund të themi se kemi një qeverit me duart pasra, derisa kemi ministra që janë duke u gjykuar dhe janë duke u ndjekur penalisht për vepra caktume penale, ma disa për tyre janë të ndjekur edhe për vepra kundër korupcionit ose vepra të randa penale, për shembull zoti Limaj është që sa vitit duke u ndjekur për krimet të ndryshme, është zoti Beqa i cili është pjesë e aferës pranda dhe është duke u hetuar, duke u gjyku për këtë qështje. Ka qenë zëti Paleka, ka qenë edhe në hetemir, po pak për azjedhe është mbyllë rasit i. Mundet edhe të atjertë me pas procedimet të ndryshme penale. Për azjedhe është po, dhe më thonë që prokurit dhe gjykatat e kanë pas një cikil që shumë raste që kanë qenë të hapëra i kanë mbyllë. Dhe kjo mundet me qenë që qëllimisht i kanë mbyllë në mënyrë që me i leju këta me ecë tutje.